A ishte normale arrestimi në atë formë, në atë mënyrë, ish presidenti dhe ish kryeministit Ilir Meta? Rastisi që atë ditë, po? Unë kisha një leksion, edhe në leksion ishin parimet e kodit penal. Po? Parimet kushtetuese të kodit penal. Dhe një nga parimet të rëndësishme, jo vetëm tek neve, por në gjithë botën, që kur është ka marrë pushtetin Borgjezia me revolucionin Borgjez francez të vitit 1791, 81, apo 80, nëse në fund të shekullit të 18. Po. 1789-91. Po. U hodh parimi i humanizmit në drejtën penale. Domethënë që duhet trajtuar në mënyrë humane, njësoj si qytetarët e tjerë, edhe kriminalët, edhe ata që ndiqen penalisht, edhe ata që vuajnë dënimin në qoftë se deklarojnë fajtor. Është një nga parimet bazë. Që do thotë? Që do të thotë që ky parim është parashikuar edhe në kushtetutën tonë, edhe në kodin tonë penal, edhe në Konvencionin Evropian të Drejtave të Njeriut. Edhe që do të thotë mos i bëhet presion, as presion fizik, as presion psikik, as të pandehurit, as të dënuarit. Tani, duke o shpjeguar këto studentëve, këto dy shtylla kryesore, vajta sot në leksion, kisha leksion sot, edhe një student më bëri pyetje. Profesor, të na folje për humanizm, na folje që ata janë kështu kështu, ne pam që të rrojë zvarr presidentin. Atë ish presidenti. Dhe ish kryeminist. Ish kryeministri. Edhe unë duke qeshur i thash, po profesori u a shpjegon i thash, delege Lata dhe delege Ferranda. Delege Ferranda do me thënë ashtu si duhet jetë. Dhe jo ashtu si është. E kuptën e bërë. Do me thënë, përveç leksionit, për ata që në ndjekin. Tani, për ata që në ndjekin. Si ishte? Ate e tha Renzi, Mateo Renzi, Mateo më duke të se ka e më nëpër mos e ka boj. E tha që atë dite, që a i kështë interesat e vetë, a i fliste për kundër Benlonit për caj përket të kampit një gjatër. Edhe, tha, që ju shikoni, tha, në Shqipëri, se qëfar sjeli mbaj nda ish kryetarit shtetit, nda i presidentin dhe Republikës, se si sjeli. Mere mënd, tha, se si mund të sjeli nda i tjerve. Jo, qa fot tjerë, tani, qa fot Shefqet Muqi? Shefqet Muqi, unë them këtë që arestimi, duhet të ndajmë njerë përgjegjësinë penale, me arrestimi. Unë nuk jam... Jo, thash për arrestimi. Nuk jam kundër përgjegjësi penale. Cecil Meta duhet përgjigjet në qoftë se tetohet. Asu se bëra pyetjen. Tetohet të bëjë. Ndërsa për sa i përket arrestimit, arrestimi ishte mund të them i turpshëm dhe i frikshëm. Nuk mbahet një sjellje e tillë, nuk do të mbahet asgjë të tjerë, edhe i frikshëm. I turpshëm në kuptimin që shiko se si trajtojnë ish kryetarë dhe shtetit në Shqipëri që në zvarën mes rrugës, atje nga njerës me masta. Po i frikshëm? Edhe i frikshëm se kjo mund të ndodhi edhe për të tjerët mrapa. Se duke mos zbatuar regullin, duke mos zbatuar ligjin, dhe vje radha tyja. Si ka mundësi që ndodhë që kundështari, ose aji që s'ka pushtet, do dhe ndaj ati përdoret një shkarkojt, një dhunë, një... Kjo të regonë që ne jemi akoma... Primitiv. Një primitiv. Nuk i kemi fituar ende ato konceptet e drejtisë... Ka vepër penale aty, profesor? Tani vepër penale, që shëgohë, me vepër penale dhe qëndrimi moral edhe shkelja... Jo, në këta arrestim, ju thatë që shkelim ligji. Po tani, unë them, nuk them që ka shkelje të ligjit në kuptimin, se unë nuk di egzakt qëri thanë e qasi thanë. Di cilje skandali, profesor. Po në kushtë normale. Spak ka bërë deklarat që nesë kemi marrë pjesë farë në arrestimin e Metës. Po njëra ata nuk kanë se të pësit marrë pjesë, nuk janë ata që ata nëzjerin vendimin. Po kam bëkaon ata. Si ata nëzjerin vendimin. Po kam bëkaon, mund t'ishe bëkaja pjesë marrës aty. Po mirë, shiko, tani... Formet e arrestimit janë nga më të ndryshmet. Edhe janë si pas personit. Dhe qëfar duhet këshim bërë ta në këtë rast? Ky ishë kryetari shtetit. Kryetari shtetit paraqitet në spak e kanë thirur edhe vete. I komunikon vendimin, i thua urdhëro, ka dalë kjo vendim, lexoje, shikoje dhe kërkojmë që ta zbatosh. Së dyti, i vete në shtëpi, edhe i thua urdhëro, si që vetë gjithë dunjaja. Kej pare edhe në për filma.
qytetarë zakonshme i vet, ai i lezon vendimin njëherë, pastaj i thotë tani do vishim me mua, se ke këtë vendim. Së treti, mund ta trisi në rajon, në drejtorinë e Tiranës. Ka forma e forma nga më të ndryshmet për ta ekzekutuar një vendim të tjil, po tani qatë regulohet a eshte ekzekutuar tani. Jo, regulohet dhe thënë që të reagohet juridikisht e mu, po? Po juridikisht, qa do eshte tani, po u bëve primi, ata thonë kemi zbatuar regulat, se... Cilë regulat të treqe zbarë ishë presidenti? Kemi zbatuar regulat, në unë do thoshe, pse du është i dalqë në rrugë presidenti ti? Po, po. Tani, eshte, edhe mund t'i dalqë në rrugë, në kjofse eshte duke ikur. Qofse është ai duke ardhur. Po ai duke ardhur. Jo vetëm kaq, po një shtet normal me ndjenjë të vërtetë humanizmit, me zbatimin e rregullit dhe ligjit, me një me njerëz pa inat, pa ambicie, e lini të bënte edhe mitingun. Çka kishte atë takimin që kishte atë të mbaronte edhe takimin aty. Konferencë edhe në fund të fundit sekretari i partive politike që është në parlament. Thash, gjithmonë, nuk jam, them pse arrestuan, le të arrestojnë, po mënyra e ekzekutimit të arrestimit ishte, e thash, jo dinjitoze. Si e njini dhe si vlerësoni ju Altin Dumanin, drejtuesin e SPAK? Tani unë nuk e njoh fare Altinin, Dumanin. Do, ti se njeh kështu në bashkë? Jo, se njoh fare, e njoh vetëm kështu si emër, që edhe, si po, po unë di rregullin. Po? Edhe di rregullin që në prokurori dhe një katë, edhe kryetari është njësoj si gjithë tërët. Nuk ka asnjë ndryshim. Ai është një administrator. Po pse u bë luftë atëherë që jo duhet të jetë ai, jo duhet të jetë ai. Duke qenë në krye, më fal, duke qenë në krye që kontakton me ambasadat, kontakton me ato veprimet formale. Edhe as formale edhe nuk kanë ato. Edhe mund të ketë, po miro, tani merr porosirat, mund të themi tani, po të themi që merr porosirat atëherë s'ka drejtësi, po unë nuk po e them këtë. Unë them që mbar ato veprimet ceremoniale që kanë kështu, është, ka një të ardhur që më të lartë si kryetar, se sa të tjerët, ka një trajtim më të veçantë si kryetar, po jo se ka kompetenca më shumë në fushën e drejtësisë. Në fushën e drejtësisë, Zot, është ai që ka dosjen në dorë. Po, sigurisht. Nuk varet më, si, është ndryshe prokurori i përgjithshëm, që ka qenë përpara, edhe që kishte ishte varësia vertikale, edhe piramidale. Prishte edhe i thoshim ne vertikale dhe horizontale. Tani ai nuk është më përgjithësi horizontal. Tani secili është asnjë prej tyre nuk zbatuan urdhrin e Altin Dumanit apo urdhrin e dikujt tjetër kujtdo qoftë ai. Ja, mbaroi mandati Altin Dumanit. Mbaroi ai ku Altin Dumani. Pastaj çfarë ka? Ku është Altin Dumani? Po do jetë Altin Dumani tjetër. Po do jetë tjetër, pra nuk është Altin Dumani, është sistemi. Prandaj po them. Mirë, megjithatë ai ka marrë një po e ka marrë një vlerësim. E ka marrë për shkak të mos të propagandës, të një perceptimi që nuk e të gabuar që nuk e njohin ç'është drejtësia, që nuk din ç'është prokuroria, edhe flasin gjëra që i janë gjisin atij që nuk i ka të gjitha gjërat lëvdata. Kam një pyetje të drejtë. Me fjalë të tjera lëvdatat e atij institucioni. Atij institucioni i merr titullari. Në rast konkret. Unë thash, ai nuk e njohë dhe mund të djali shkëshyër edhe tilë është edhe mund të punoj, nuk e di. Po them që unë nuk jam për njëshin, unë jam për regullat dhe për institucionin. Njëshët vinë edhe ikin, institucionin ngelet. Kam i pyetje të drejt për drejt. A e ka shkundur, e ka bërë të friksohet klasën politike SPAK-u? Unë them që ai e ka trembur, e ka shkundur, e ka friksuar, edhe të gjitha këto i ka bërë mirë. Por, ka gjithmonë edhe një por. Nuk duhet kaluar të saqet. Ku e ka kaluar të saqet? Po, të saqet kalohen në shumë drejtime. Unë nuk them se, unë thash nuk duhet kaluar, edhe nuk them se ata që të them që kanë kaluar këtu e këtu e këtu e këtu. Po, në për shembull, nuk e pse një kryetar shteti, nuk po them në rast për njërin apo tjetrin, nuk ke pse e dërgon një gjyq të arrestuar. Pse nuk arrestojnë Trumpin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Pse nuk arrestojnë atë? Do të thonë po flisim për çështën Berisha. Si, për Berisha dhe Meta. Edhe them, pse nuk arrestojnë ka kaq kohë ajo drejtoresha e FMNs? Herova emrin si e ka francezja që ka qenë ministre financave dhe që akuzoi për 400 milion. Po vazhdon. Vazhdon gjyqi sepse ajo një sidomos funksionar të lartë në punën e tyre mund të bëjë edhe gabime.
jetë punës tyre. Prandaj duhet të jeni edhe me ta duhet të jesh shumë edhe më kujdesshëm se sa me të tjerë, sepse janë edhe veprat edhe më të mëdha, janë edhe më të rëndësishme, edhe dëmi që pson është më i madh, është një personalitet shtetëror. Ti e merr e futen burkat, ja ta se mori pafajsinë ai. Pastaj kujt i duhet e pafajsia e tij?